I nderuar shkëlqyesi zoti ambasador Wolfart, të nderuar kolegë të Universitetit Bedër, të nderuar të ftuar, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar student, është një kënaqësi e veçantë dhe një emocion i veçantë që të marrësh pjesë në një iniciativë të tillë me karakter të mirëfillt shkencor, sepse pikëpari ky ka qenë një refleksion i gjatë i dëshirës dhe i përpjekjeve të përbashkëta në fushën e organizimit të aktivitetet shkencore. Unë do doja që pikëpari të shpreja në emër të rektorit të Universitetit të Tiranës, falënderimet e tij. Rektori sot ka qenë i ftuar, por për një angazhim të momentit të fundit me kryeministrin e Republikës, ai nuk e ka pas mundur që të ishte këtu me ne. Doja të shpreja falënderimet e tij të sinqerta dhe vlerësimin e tij maksimal për cilësinë e këtij aktiviteti që organizohet sot. Ky aktivitet ndonse në bashkëpunim të ngushtë me Universitetin e Tiranës, kristalizohet në një moment të rëndësishëm, për gjitha universitetet në përgjithësi, kur i mshohet me forcë rritjes cilësisë në arsimin e lartë universitar, por një moment i rëndësishëm edhe për Bedër University, edhe për Tirana Law School dhe për Fakultetin Juridik të Universitetit të Tiranës. Kështu që është një risi e parë, është një foshnjë e parë, por do të jetë një iniciativë e cila do të vazhdojë në vite. Së bashku ne kemi menduar me gjithë stafin e Universitetit Bedër që të implantojmë standarde të kërkimit shkencor që rrjedhin nga tradita të certifikuara europiane. Sigurisht kërkimi shkencor nuk është një nocion teorik, nuk është një gjë e thjeshtë, është një gjë e mundimshme, është një gjë që kërkon element cilësor, është një gjë që kërkon gjithëpërfshirje, kërkon brenda kontributin e kërkuesve të certifikuar, por edhe të kërkuesve të rinj të cilët janë në rrugën e kërkimit standardit. Kështu që e veçanta e kësaj konferencë të sotme është sepse kjo i dedikohet plotësisht dimensionit të ri të kërkuesve të rinj, atyre që janë në rrugën e certifikimit të përmbajtjes së formimit të tyre. Zakonisht në konferenca më shumë i mshohet aspektit informativ, në fakt ajo që të gëzon dhe që është thellësisht e rëndësishme, të gëzon fakti që këtu po të shikosh, po të vësh re panoramën gjeografike të temave që do trajtohen, gjeografinë e subjekteve, vërtet surprizohesh sepse shikon element të kuadreve juridik, jo vetëm drejtave të njerëzit, por të grupeve sociale, të minoriteteve, element të sigurisë të shoqërisë sotme aktuale, të cilat dëshmojnë, sepse ky dëshmojnë për dinamizmin e organizimit, dëshmojnë për cilësinë e aktivitetit sotëm, dëshmojnë për interesin e aktorëve të përbashkët, të cilët synojnë të kontribuojnë në aktivitetet kërkimit shkencor. Eventi sotëm sigurisht është shembulli më domethënës se ç'mund të bëjnë me vullnet mirë dy institucione të bashkuara. Është shembulli më domethënës se ç'mund të bëhet me vullnet dhe me vizion. Ne jemi në një fazë të konceptimit dhe të konsolidimit të projekteve dhe programeve të përbashkëta me Universitetin Bedër. Besojmë se ky projekt, i cili është fillestar sot, i cili është testi ynë i parë i përbashkët publikisht, do të nxjisë iniciativa të tjera domethënëse në fushën universitare. Dëshiroj në mënyrë të veçantë falenderoj autoritetet drejtuese të Universitetit Bedër, të cilët me shumë cilësi, me shumë vullnet, me shumë përkushtim, bën të mundur nga pikpamja infrastrukturore organizimin e konferencës, rektorin e Universitetit Bedër, zotin Gjana, zëvendës rektorin të pranishëm këtu, dhe në mënyrë të veçantë, bashkëpunëtorin tonë të përhershëm, të përkushtuar, profesor Skënder Brucej, i cili me të vërtetë është dhe zemra e këtij aktivitetit sotëm. Unë ju falenderoj dhe njërë të gjithëve, nuk do doja dhe nuk do preferoja që të isha më gjatë se sa kaq me fjalën time. Mendoj që përmbajtja e konferencës, mendoj që ajo çka do diskutohet, do të konfirmojë vlerat e vërteta reale, dinamizmin e kësaj konference. Punë të mbarë të gjithëve dhe së shpejti në konferenca të tjera të përbashkëta. Faleminderit.